Vazhdojmë të jemi tek shenja e peshqve që konsiderohen edhe si shenja më me fate e horoskopit. Të gjithat ato të cilët kanë ditëlindjen sot, gëzuar edhe 100 vite të tjera të lumtura dhe të suksesshme. Dhe shpresoj që kjo ditë të jetë me sa më tepër energjie dhe ta shijojnë sa më shumë, sepse kanë nga ata të cilët kur kanë ditëlindjen edhe trishtohen, por vitet nuk janë të rëndësishme sepse vitet tregojnë një rrugtim të cilin ju e keni bërë. Do të ndalemi direkt tek parashikimi i juve për 12 shenjat e horoskopit për ditën e sotme, shenjat më të favorizuara e të tjera të cilët duhet kenë kujdes, na e tregon Esmeralda tani. Mirëmëngjesë, mua Esmeralda. Sot në datën 4 mars 2019 është një ditë gjatë cilës sa na vazhdon qëndrimin e saj në shenjën e ujorit, në shenjën e njerëzit humanitar, dhe për këtë arsye edhe ne do t'rregohemi më të gatshëm për të dhënë prej vetes, për të ndarë me të tjerë pa pritur gjëra në kombim. Jemi më të shtyrë në gjatë se periudhe për punë vullnetare, edhe gjithashtu për të kërkuar një kuptim shpirtëror, një kuptim më të thellë për veten tonë lidhur me punën që bëjmë, lidhur me rolin tonë në jetë. Kjo është energjia e përgjithshme. Kalojmë tek parashikimi për secilën shenjë. Për shenjën e dashit, sot është një ditë gjatë cilës dallohet një konflikt që ka planetën tuaj dëmtuar Mars me hënën, e për këtë arsye mund të ndiheni pak të bllokuar, mund të ndiheni sikur nuk keni hapësirën që ju duhet për të ecur përpara, mund të jeni të pasigurt me atë që dëshironi të bëni, me atë që ku po shkoni, me punën tuaj. Përpiqeni që ti kurseni pak energjitë tuaja tani për momentin ku të ndiheni plotësisht të bindur për rrugën tuaj. Për shenjën e Demit, dita e sotme është ditë gjatë cilës ndiheni më të shqetësuar se zakonisht lidhur me opinionin e njerëzve të tjerë mbi ju. Është shumë e rëndësishme tani që të shikoni se duhet t'rregoni të përgjegjshëm edhe ta tregoni këtë gjë para të tjerëve, sepse mund të jetë pikërisht publiku i cili është vlerësi i produktit të shërbimit tuaj, i cili ka nevojë të shoh përgjegjshmëri dhe aftësi prej anës tuaj. Gjithashtu, duke qenë se Marsi është në shenjën tuaj në këtë kohë, mundet që të ndiheni të gatshëm për të bërë shumë gjëra, jeni duke dhe më të mirën për punën tuaj. Megjithatë, edhe pse kjo energji është një energji që ju jep energji, përpiqeni që të mos e të kaloni, përpiqeni që të mbani masën. Për shenjën e Binjakëve, sot mund të dalloni pak tension në pjesën e parë të ditës, ndoshta sepse duket shumë e paqartë ose shumë e mjegullt e ardhmja juaj, ose ajo që dëshironi, për shkak se dëshirat tuaja janë të paqarta tani, për pasojë dhe ardhmja duket e tillë. Është një moment i mirë për të pastruar tryezën prej punëve që mund të përfundoni në këto 2 ditë, sepse për punë 3 ditësh, 2-3 ditësh kemi hënën e re e cila nafton për një fillim të ri, e mirë është të jemi gati të përgatitur pa shumë gjëra që kërkojnë vëmendje. Për shenjën Megaforës, duke qenë se trupi qelor i cili drejton hënë është një marrëdhënie të tensionuar me Marsin, mundet që diçka që thuhet për një personi ta merrni në mënyrë më personale se ç'është. Mundet që të ndiheni emocionalisht edhe ju të tensionuar gjatë një pjese të mirë të ditës. E mira është që të përpiqeni që të mbani emocionet tuaja në kontroll, po përgatitemi për një hënë të re e cila do të bëj shumë të gatshëm për aventura, karizmatik, romantik gjithashtu, kështu që përpiqeni që të ruani një ekuilibër emocional. Për shenjën Luanit, gjatë ditës së sotme hëna do qëndroj në shenjën tuaj të kundërt, duke aktivizuar kështu fushën e partneriteteve tuaja, në çështjen e komunikimit, marrëdhënies me njerëzit e tjerë, por hëna është një moment të tensionuar me planetin e Marsit, që thotë se marrëdhëniet tuaja me njerëzit e tjerë mund të jenë më pak të suksesshme se zakonisht. Ndoshta ju po përpiqeni që ti kufizoni këto komunikime, ose mund të jetë mund të ketë tension në përgjithësi mes jush edhe një personi tjetër ose njerëzve të tjerë në përgjithësi, kështu që duhet të përpiqeni që të ruani ekuilibrin, balancën lidhur me komunikimin tuaj me njerëzve të tjerë, duke qenë se edhe afërditë tani është kundër jush, është në shenjën tuaj të kundërt. Mundet që të ndiheni tepër të rënduar prej përgjegjësive që keni marrë në jetën tuaj profesionale, megjithatë nuk duket se është momenti i duhur për të tërhequr. Ajo që duhet bëni tani është që, duke patur parasysh se këto gjëra kërkojnë pak kohë, të ndani prioritetet tuaja edhe të bëni atë që për momentin
është e vetmja gjë që mund të bëni. Për shenjën e përgjeshës, dita në pjesën e parë, absolutisht do ketë më shumë tension se zakonisht, sidomos në çështjen e punëve. Megjithatë, kjo mund të shtyjë që të jeni më produktiv, të fokusoheni për të arritur më shumë në një kohë të shkurtër. Megjithatë, edhe kjo ka riskun e vet, sepse mundet që të përpiqeni që të punoni shumë, por pa cilësi, pra me gabime, të cilat mund të shmangin nëse merrni me një ritëm më të ngadalë. Kështu që keni parasysh këtë gjë. Ndërkohë që dita do zhvillohet, pjesa e dytë e ditës ose darka veçanërisht do jetë shumë e qetë sepse do ndini një ritëm shumë më të avash edhe pa depresionin për të përfunduar gjëra shpejt. Për shenjën e peshores, dita e sotme ju fton për një ditë me shumë kreativitet, me romantizëm, ndoshta edhe me aventura për disa prej jush. Megjithatë, përpiqeni që të mos emocionoheni ose të mos i ndjeni shumë thellë disa gjëra caktuara sepse pavarësisht se ona aktivizon këtë fushë e cila është shumë e bukur, ona vetë është në një moment të tensionuar me planetin Mars, e për këtë arsye dita ka shumë ulje ngritje emocionale, gjërat mund të vlojnë, prandaj përpiqeni që të jeni më shumë të kujdesshëm sesa spontan, nuk është dita më e mirë për të qenë spontan, pavarësisht se prioria është që të shkoni drejt kësaj gjëje. Nuk është dita mirë për të njohur njerëz të cilët mund të ngjallin interes romantik gjithashtu. Kështu që përpiqeni që të gjeni një të mesme mes asaj që shikoni se është e pashmangshme dhe atë që mund të shmangni. Për shenjën e Krepit, dita e sotme është një ditë e cila ju shtyn që të shikoni se çfarë dëshironi që të përmirësoni në ambientin tuaj, në jetën tuaj, por më shumë duke pushuar. Jeni duke tërhequr, duke u mbrapsur pak nga bota sot, pavarësisht se është ditë e hënë, edhe në një farë mënyrë duke regjeneruar energjitë tuaj. Nëse keni mundësi që të bëni më shumë pushim se zakonisht, ju sugjeroj këtë gjë. Është një ditë gjatë cilës mund të ringjallen ndjenja ndoshta më rish ose atërmbetjesh ose momente të cilat nuk ju kanë pëlqyer në komunikimin me njerëz të caktuar, edhe është momenti mirë që dalin pikërisht tani përpara hënës së re në mënyrë që të pastroni prej këtyre energjive, edhe hënën e re t'ju mirpresin me një energji më të freskët, më të lirshme. Për shenjën e shigjetarit, sfida për ditën e sotme do jetë që të gjeni pikën e mesme mes jetës personale dhe jetës profesionale. Pra përpiqeni që të mbani të ndara çështjet që janë personale me çështjet që janë profesionale, sepse sot mund të duket se ka një tendencë këto gjëra të përzihen pak, ndoshta dëshironi që të punoni me një person që është i afërm juaj ose një person cili është më shumë se kolegu juaj punës. Sido që të jetë, do jetë pak e vështirë sot që të merrni një vendim të caktuar, e për këtë arsye mund të ndjeni pak presion. Për shenjën e Vrçapit sot do dëshironi që gjërat të jenë shumë të parashikueshme, që gjërat të shkojnë thjesht sipas planit, diçka që sigurisht e dëshironi gjithmonë, por sot nuk është rasti i tillë. Për shkak të kësaj sot mund të gjeni thjesht më shumë ankesa, më shumë arsye për të ankuar ose në përgjithësi më e lehtë që të ndjeni pak kënaqur. Kështë diçka që shpret pikërisht sepse gjërat duket se nuk ecin në mënyrën se si ju kishit parashikuar për ditën e sotme, për pjesën më të madhe të ditës. Megjithatë, është ditë e mirë për të gjetur mënyra të reja për t'ia dalë, për të manovruar në momente ku gjërat nuk shkojnë sipas planeve, kështu që është një ditë e mirë për të mësuar aftësi të reja. Për shenjën e Ujorit, dita sot më është një ditë ku normalisht do të rishnit një vëmendje shumë të mirë, shumë pozitive tek vetja. Edhe kjo do jetë e vërtet për disa prej jush, por për disa të tjerë nuk do thotë se një gjë që do transmetoni dohet negative, por thjesht ndoshta nuk do merrni vëmendjen e personit ose personave të cilët për cilëve prisni këtë gjë. Kjo për shkak se hëna pavarësisht se është në shenjën tuaj dhe hëna është një energji neutrale, është e tensionuar prej marrëdhënies problematike me planetin e Marsit për momentin, edhe për këtë arsye duke qenë në shenjën tuaj ju jep pak më shumë tension, pak më shumë nevojë për parashikueshmëri, për të parë që gjërat shkojnë sipas dëshirës tuaj, por në fakt duket se për momentin nuk po shkon ashtu, diçka që nuk e prisnit. Megjithatë, keni parasysh se për pak ditë do kemi hënën e re dhe e mira është që
të fillojmë që tani që të keni pas disa gjëra caktuara për të qenë të freskët përpara fillimit të ri hënës së re. Për shenjën e peshve, ndoshta mund të duhet që të kaloni pak kohë vetëm për të seruar me veten tuaj emocionet tuaja. Mendoj se gjatë pjesët mërë të ditës shumë për jush do pushojnë më shumë se zakonisht, ndoshta nuk do keni aq shumë punë. Ata të cilët e kanë të vështirë që të mos të shmangin produktivitetin sot, mund të mos jenë shumë të përqendruar. Ndaj në qoftë se keni mundësi që të bëni gjën e duhur për sot, pra të pushoni përveçse është dita e parë javës. Ka mundësi që gjërat në punë të ecin në ritëm shumë të ngadalt edhe të pasojë produktivitetit të vuajë pak. Por përndryshe është një ditë e cila ju shtyn që ju të shkarkoni energjitë tuaja dhe të përgatiteni për hënën e re, e cila ndodh për shumë fare pak ditë. Kjo është energjia e përgjithshme për secilin prej shenjave për ditën e sotme nga Ana Smeralda që do të mbarë.